Që prej startimit të ferma VIP, ka ndodhur që jo pak herë ky program të jetë krahasuar dhe të jetë vendesh me Big Brother VIP. Ndër komentet e publikut, vihet re ky krahasim që bëhet nga audienca, ndërsa vetë dy programet nuk i kanë kursyer disa thumba kundrejt njëri tjetrit. Në primin e fundit të ferma VIP, moderatorja Fjor Alba Pronari përdori një shprehje popullore tek tha: Pema me kokra gjuhet. E sa ka që gjatë spektaklit të së shtunës të Big Brother VIP, Ledion Liqa përdori po të njëjtën shprehje. Si çdo të thoshte një shprehje, pema me kokra gjuhet, tha ai, ndërsa e shoqëroi këtë shprehje me një mimik ironizuese. Kujtojmë se pak ditë më parë nuk mungoi një thumbe edhe nga ana e Fjor Albës, e cila tek po i përgëzonte fermerët për energjinë pozitive që përcjellin, tha se ata kanë rivendosur standardin e të bërit reality show në Shqipëri. Një deklaratë kjo që u mor si thumb për Big Brother VIP, pasi siç dihet, banorët e këtij programi shquhen për debate të forta dhe zhurmë në shtëpi.